Sekine Sharofi, balerinë e parë e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, u nda nga jeta në moshën 85 vjeçare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku prej shumë vitesh jetonte së bashku me familjen. Balerina e talentuar dhe energjike, veshi tutu e puante në skenë mjaft e re dhe ishte 20 vjeç, ku si soliste mori pjesë në baletin Zhurale në vitin 1959. Ajo interpretoi në shumë vepra të rëndësishme të kompozitorëve shqiptar, si vepra e Çezades, Para Suhis, Halili e Ahiria, të Tish Dais, valс rinor në vitin 1954 me muzikë të dirigentit Mustafa Krantja, në karrierën e saj 30 vjeçare, Ëngjëlli i Bardh, siç edhe konsiderohej nga kritika asaj kohe, luajti një prej roleve më të suksesshme, Cuca e Maleve, të kompozitorit Nikola Zoraqi. Një prej krijimeve më të bukura të artit koreografik shqiptar, e shfaqur brenda e jashtë vendit dhe e pasqyruar disa herë në filatelinë shqiptare të asaj kohe. Ajo interpretoi edhe për fëmijët dhe ishte pikërisht baleti Petja dhe Ujku në vitin 1964 në rolin e Macës, e vepër kjo e kompozitorit rus Sergej Prokofjev, me regjizore Gjorgjia Truja. E po të paharrueshme do të mbeten për publikun e para viteve 90, interpretimi në disa vepra të rëndësishme si Laurencia e Aleksandr Krejn, Lola nga Marat Gaziev, Kujdesi i Koti Hertel, apo Sherezade e Korskakovit. Prima balerina që shkëlqeu në skenë në çdo rol me bukurinë e lëvizjeve, sharmin e interpretimit dhe energjinë e pareshtur, renditet me semrave të shquara të artit në vend. Solistja e kërcimit klasik, Sekine Sharofi, u lind më 4 mars 1938 dhe ishte bashkëshortja e tenorit Gjoni Athanas, artistë të cilët u njohën në teatrin e operës dhe baletit dhe patën 2 fëmijë, Mirelën e Edlirën.